Kryeministri në detyrë e Republikës së Kosovës edhe njëherë kryetari i lëvizjes vetëvendosje, Albin Kurti, i ka dërguar një letër zyrtare kryetarit të Lidhjes Demokratike të Kosovës LDK, Lumir Abdixhiku, përmes së cilës e fton në një takim konsultativ me qëllim të konsultimit të kuvendit të ri. Në letër, Kurti thekson nevojën për zgjedhjet e kryesisë së kuvendit, përfshirë dhe kryetarin e tij duke u bazuar në Kushtetutën e Kosovës dhe rregullorën përkatëse. Ai fton Abdixhikun që të marrë pjesë në një takim me përfaqësuesit e 3 partive kryesore, ku do të marrin pjesë dhe Memli Krasniqi, kryetari i PDK-s. Takimi është caktuar të mbahet të njëjtën më 1 maj, nga ora 8:30 në sallën numër 204 të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Kurti shpresën se ftesa do të pranohet pozitivisht, duke mbështetur letrën me një përshëndetje të përzemërt. Duhet theksuar se konstituimi i kuvendit i nisur më 15 prill ka dështuar 8 herë radhësi deri tani, për shkak se partia fituese Lëvizja Vetëvendosje nuk po arrin të sigurojë votat e nevojshme prej 61 për kandidatën e saj, për kryetare Albulen Haxhiu. Vetëm pas konsultimit të kuvendit mund të hapet rruga për formimin e qeverisë së re. Vetëvendosje ka 48 ulëse nga 120 sa i ka kuvendi i Kosovës, dhe Haxhiu deri më tani ka marrë 57 vota më së shumti. Haxhiu shihet nga Partia Demokratike e Kosovës dhe Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës si figurë përçarëse, derisa Liga Demokratike e Kosovës nuk dëshiron ta votojë asnjë kandidat të partisë fituese. Vetëvendosje ngul këmbë se Haxhiu është kandidate meritore dhe përkundër se ka bërë thirrje për marrëveshje politike, ka hedhur poshtë mundësinë e propozimit të një kandidati tjetër post saj. Vetëvendosje i fitoi zgjedhjet të 9 shkurtit me rreth 42% të votave apo 48 ulëse, edhe për formimin e qeverisë së re asaj nevojitën të paktën 61 vota. Pas lëvizjes vetëvendosje më së shumti vota, fitoi PDK me 24 ulëse, pastaj LDK-ja me 20 sosh. AK dhe Nisma i fituan 8 ulëse, prej të cilave 3 takojnë kësaj të fundit. Bashkimi Evropian ka thënë ditë më parë se Kosova duhet i formojë shpejt institucionet e reja. Ndërkohë, me një pas ftesës, ka reaguar edhe Besjan Mustafa, zëtënës për mediat në LDK. Ai është shprehur se ftesën tashmë e kanë pranuar dhe sekretari i këtij subjekti Lumir Abdixhiku për momentin nuk është në Kosovë. Ka ftesë nuk marrin pjesë në takim njëkohësisht kryetari Abdixhiku nuk është në Kosovë, ka thënë ndër të tjera Mustafa.